është për të ardhur keq që Tirana drejtohet nga një krye bashkiak që nuk mban asnjë përgjegjësi. Shumë ditë pas rënjes së zjarreve dhe shpërthimit të gazit në dy çerdhe në Tiranë, Erjon Velia jo vetëm nuk merr mundimin të urdhëroj kontrollin e sigurisë në çerdhe dhe kopshte, por mbulon përgjegjësinë e tij duke sulmuar opozitën. Mashtrimet e Erjon Veliajt nuk zhbëjnë dot investimet e bëra gjatë 4 vjeçarit ku bashkia Tiranë drejtohej nga Lulzim Basha. Në fund të mandatit të Lulzim Bashës, të gjitha çerdhet ekzistuese të qytetit të Tiranës kanë qenë të rikonstruktuara.